përshëndetje, unë jam më klita tani dhe së do flasim për vlerësimin e regionit cervical. Kjo është fjidhimi i leksionet për vlerësimin e gjithë të usë kurizore, këshu që para të flasim vetëm për regionit cervical, do flasim edhe pak për shtuën kurizore në përgjistim. Kolonat vertebrale, e shikoni dhe këtu në pjesën e fotografisë anatomike, dim që ndahet në dy kifoza dhe dy lordoza, dy lordozat janë pjesa cervicale dhe pjesa lombale dhe dy kifozat janë pjesa thorakale dhe zona sakrale I kemi uh, me numra sa vertebra ka, gjithsesi kjo është një përgjithësi, përgjithshme që informacione përgjithshme që e dini që, din, që zona cervicale ka 7 e, vertebra, zona torakale ka 12 vertebra, zona lombale ka 5 vertebra dhe zona sakrale bashkë me kokcigjale që ndodhet në pjesën e fundit. Uh, elementet morfologjike uh, të vertebrës është në një far mënyrë uh, kur shikojmë vertebrën keni trupin e vertebrës, që e shikonin nga sipër ose nga anash, keni harkun e vertebrës, që në të vërtet keni procesin spinos, procesin transversal, ose ndryshë procesin spinos. Procesin spinos është i vetëmi proces që në të vërtet juve mund të palponi si fizioterapisë në gjithë pjesën e shtuës kurizore. Procesin transversal janë gjithashtu të palpushme që do të regojmë në pjesët praktike se si mund të i palponi. <clears throat> dhe uh, kemi dhe procesin artikular superior dhe inferior që ndodhen këtu që bëjnë lidhje na vertebra me vertebrën. Gjithashtu kemi dhe vrimën e vertebrës ku kalon medulla spinale. Kjo është në pjesën anatomike, ë dhe nga aspekti fiziologjik të të vetë vertebrës keni parasysh dhe anatomik, që tham keni lordozën cervikale, lordozën lobale, kifozën torakale dhe kifozën sakrale dhe pikat më prominente të lordozës dhe kifozës, te lordoza keni C5-ën që është pika më e thellë tek lordoza cervicale. Tek lordoza lombale keni uh, l 3 dhe L4-ën, tek kifoza torakale keni uh, torakalin e 7 dhe torakalia e 7 në të vërtetë është dhe fundi i skapulës, por do ta vlerësojmë këto kur do bëjmë dhe vlerësimin e supës të skapulës dhe pika më prominente është pika për më e dalë e sakrumit në zonën sakrale. Kështu që mbajeni mend dy kifoza dy lordoza dhe pikat më prominente të tyre. Funksioni kërësor është të uskurizorë, se funksionet, janë mbrojtës, mbështetës dhe lëvizës. Kjo është dhe në anatomin fillestare ku bërë në vitë parë. Mbrojtës, dini që mbrojnë një palicën kurizore, dhe jo vetë në palicën kurizore, po keni dhe pasaj pjesën e brinjëve, visa organet të caktuar, si mushkrit, zemra, e të tjera. Mbështetës, sepse mbështetë trungun dhe legenin gjatë qëndrimit, gjatë lëvizit, gjithashtu është qëndra e lëvizit së të gjithë të të tjera. Dhe lëvizit se merë pjesë në lëvizjen kur rrotullohemi, kur ecim, kur qëndrojmë, kur uh, bëjmë çfarë do lloj lëvizje tjetër. Tani do flasim për regionin cervikal. Regioni cervikal fillon nga C1 dhe shkon te c 7 dhe uh, me shtat vertebra uh, cervikale. Këtu kemi disa foto për vertebra cervicale. Nga aspekti anatomik, përveç se të njëshit së dyshi që do flashën veçantë, që është atlasi dhe aksisi, që janë vertebra në vërtet pak më ndryshën nga vertebrat e tjera, kini parasur që vertebrat nga të të e më poshtë, Uh, kanë trup pak më të vogël, foramenin e kanë më të masë, sepse partisa kurzore aty fillon dhe uh, fillon në pjesën uh, cerifikale, dhe këshu që ka nevoj për hapsir më të madhe, dhe procesis finozion përthuese ja, horizontalisht, këshu që uh, kurse... Proceset spinoz në pjesën torakale fillojnë dhe të bëjnë më vertikale, për arsutit të lëvishmërish. Fakti që proceset spinoz janë horizontale, që i shikoni dhe këtu, janë më horizontale, kryojnë mundësin e lëvishmërish të zonës cervikale, në ekstension, fleksion dhe rotacione. Këshu që keni hapsira mi disë proceseve spinoz, këshu që ekstensioni mund tjeti ma dhe fleksioni mund të tjeti ma. Nga aspekti anatomik i, aksisit, i atlasit dhe aksisit, atlasi nuk ka trup vertebral dhe nuk ka proces spinoz, kurse aksisi nuk ka proceset transversal edhe në i farmenur ka dhe densin i cili lidhet me atlasin. Kocka tjetër e cila shumë rëndësishme për regionit cervical është kocka hioideale që dë njërëneve e harojmë, sepse kur vlerësem zonët cervicalin të vërtet duhet gjithë mund të vlerësem dhe mandibullën, po kjo është pjesë tjetër e leksioneve. Kështu që kocka hioideale është pjesë shumë rëndësishme e regionit cervical, për arstur sepse ndan dhe shumë mirë muskujt supra dhe infra hioideal, dhe kryon një stabilitet shumë të ma midis mandibullës, dhe zonës cervikale dhe vetë kokës, që ndrimi të kokës si për zonës cervikale. Kështu që dhe osë, hejojdeum është kokës e rëndësishme në zonës cervikale. Për artikulacionit e regionit cervikale, më të rëndësishme dhe flasim, për më të rëndësishme dhe flasim këtu, që janë dy artikulacionit fëllestar, atlato oksipital dhe atlato aksial. Artikulacioni atlato oksipital është artikulacioni që ndojë midis atlasit cervikale së parë dhe oksipitumit bazës së kokës në një farë mënyrë. Në të vërtet, në këtë artikulacion do dhënë dy lëvizje, fleksioni në plani sagital dhe laterofleksioni në plani frontal. Nuk ndodhë rotacion në artikulacionit antlanto-oksipital. është artikulacion e por nuk është pjesa më rëndësishme kjo, pjesa më rëndësishme është që të dini që në çfarë lëvizje kryen në këtë artikulacion. Kur themi fleksion ekstension, nuk konsiderojmë fleksionin maksimal dhe ekstensionin maksimal. Konsiderojmë një fleksion shumë të vogël të kokës dhe një rotullim shumë të vogël të kokës para dhe mbrapa dhe lateral fleksion të kokës. Mënyra se si e vlerësojmë prapë do bëhet në video praktike. Të vetëm një gjë që mbani mend është që uh, atlasi e tham dhe njerë nuk ka proces spinos, këshu që kur vlerësoni atlasin dhe të kuptoni levizjen, dhe vendos një gjishta tuaj po shveshit, mra pa mandibullës, jo të kocka mandibullës, po shveshit dhe po shveshit me njëherë kur palponi, djeni dy kocka prominente. Ato dy kockat prominente janë procese transversal të cënjishit. Këshu që cënjishit do dhe në këtë nivel këtu po shveshit tuaj kurse nëse shkoni pas, Procesi spinozi i parë që do palponi është cë dyshi që është aksisi. Këtu keni dhe fotën që të regoni i farë mënyre levizje në fleksion e ekstension dhe është 10 grad fleksion, 25 grad ekstension, vetëm në artikulacionin atlato-oksipital. Nërsa në artikulacionin atlato-aksial, midis atlasit dhe aksisit, midis të dy kockave cë njështit së dyshit, keni vetëm rotacion, levizje pivot në, në këndë, në planin në një farë mënyrë në plani nuk është në plan më falni por është në boshtin longitudinal. Kështu që në boshtin longitudinal do rotacion midis atlasit dhe aksisit. Ose këtu fillon dhe rotacioni i pjesës cervikale. Kështu që uh, Kurse aksesi tham edhe njerëz si mund ta palpojnë se shikojnë që aksesi nuk ka proces transversal, kështu që procesi spinozi parë që mund të palponi në zonën cervikale është aksesi. Kështu që kush mund të dalloni ku fillon atlasi dhe ku fillon aksesi dhe ku fillon realisht uh, regjioni cervikal. në lëvishmëri të zonës këtu i keni të trea zonat të shtetës kurzor, cervicale, torakale dhe lombale, po mund të shikoni që zona cervicale ose regioni cervical është regioni me i lëvishëm i shtetës kurzorë. Në anën, në fleksioni i regionit cervical është po thuaj se dhe 90 gradë, Ekstensioni është 70 gradë, lateral fleksioni 35 deri 45 gradë sipas pacientit dhe rotacioni 70 deri 90 gradë. Kështu që keni rot keni lëvizshmëri shumë të madhe të regionit cervikal në krahasim me regionin tolakal dhe lombal, që do t'i marrim në leksionet e tjera muskujt, të cilët ne vetë do të, të marrim një të përgjithshme muskujt të cilët kryejn lëvizjet, fleksion, ekstenzion, rotacion e të gjithë tjerë. Gjithsesi muskujt me veçanti dhe lëvizjet e tyre mund të shikoni te testimi i forcës muskulare që kemi në kurset e tjera te platforma, Dhe aty kemi të specifikuar muskujt origjinon kapin nervimin dhe uh, lëvizjet që kryejn dhe si mund të ekzaminoni forcën muskulare. Ktu po bëm një një uh, overview në një farë në të gjithë uh, leksionit. Uh, Keni parasysh që do fillojmë pak me pjesën e muskujve më të vegjël dhe më të thellë, ë dhe muskujt që janë shumë të rëndësishme për bazën e mbajtjes së kokës të zonës cervikale ose lidhjen e kokës me regionin cervical. Dhe janë në të vërtetë pjesa e muskujve supoksipital, pjesa anteriore dhe pjesa posteriore. Pjesa anteriore është vetëm rectus capitis anterior dhe rectus capitis lateralis dhe këto janë muskujt të cilë lidhen midis oksipitumit, atlasit dhe aksisit. Këto uh, muskujt në pjesën anteriore kryen fleksionin dhe lateral fleksionin e rotullimin në drejtim uh, për parë, së mos fleksionin. Ndërsa muskujt posterior oksipital, që janë rectus capitis posterior minor major dhe obliquus capitis superior dhe inferior, janë muskujt që ndodhen realisht fikse mbrapa oksipitumit, që lidhen me C1-in deri tek aksi C2-in dhe janë muskuj shumë të rëndësishëm për lëvizjen e kokës si për regionit cervical, për dhe gjithashtu janë muskuj të rëndësishëm për stabilizimin e kokës si për regionit cervical. Këshu që dhe njëherë, mbi nga e një grup muskujve mund të kryoj dhe dhimi kokëja, ose mund të kryoj mos stabilitet dhe mos e të kokës dhe të lëvizjes e kokës në kur shkojmë tek muskujt pak më më posterior ose drejtim kaudal, dhe janë muskuj që kryejnë uh, fleksion, ekstension dhe liv, gjitha lëvizjet e gjithë zonës cervikale, atëherë fillojmë me muskujt më të thellë që është longus colli dhe longus capiti, dhe këto muskuj kryejnë fleksion të të regionit cervikal, fleksion të qafës, fleksion me rotullim të, të qafës. Pastaj kemi shtresën e mesme të muskujve, që janë shtresa e muskujve suprahioidal në këtë rast, që shikon që janë tre muskuj, i digastrikus, stilohioideus dhe mylohyoideus. Në të vërtet, këto muskuj stabilizojnë kockën os hioideum, në drejtim kranial dhe në të njëjtën kohë kryejnë lëvizje më të madhe të mandibulës sepse lidhen midis mandibulës dhe os hyoideum, kështu që janë shumë të rëndësishëm për për stabilizimin e mandibulës dhe kokës dhe os hyoideum dhe regionin cervical. ndërsa shtresa e infrahioidale ose muskujt infrahioidal, që janë katër muskuj, Sterno hyoideus, thyrohyoideus, omohyoideus, sternothyroideus. Të gjitha muskul janë kock, janë muskul të cilët lidhin kockën hyoidale me regionin cervical dhe deri shkojnë tek scapula dhe brinjët. Kështu që janë kocka që janë muskul, më falni, që stabilizojnë kockën hyoidale me regionin torakal dhe cervical të poshtëm. Shumë të rëndësishëm për përtypjen dhe stabilizimin. Kurse fleksioni i regionit cervikal ndodh në dy mënyra. Keni fleksik të prapë keni në leksionet e testimit të forcës muskulare të regionit cervikal. Keni fleksion me spostim të kokës përpara dhe fleksion me rotullim të kokës. Fleksioni me spostim të kokës përpara të vërtet ndodh fleksioni më shumë në pjesën e poshtme cervikale. Pjesa e sipërme cervikale nuk lëviz aq shumë. Ndërsa fleksioni me rotullim të kokës ndodh fleksion i gjithë regionit cervikal. Qëfar do në këto raste? Kur bëni fleksion me spostim të kokës për para, atër e që aktivizohen më tepër janë muskuj të stenokleidomastoid. Nërsa kur bëni fleksion me rotullim të kokës, që për shumë shikoni këmbët tue, kurse me spostim të kokës do thoshtë që gjithë koka shkon në antë fleksion për para, Kër bëni e, fleksion me rotullim të kokës, atër e të gjithë muskuit në të njëtë mënyrë, të aktivizohen mënyr, në të, të, të njëtë mënyrë flektorët dhe ndodhë lëvizja e gjithë qafës. Këto janë muskujt që në anterior posterior medius dhe sternocleidomastoideus, të cilët kryejnë fleksion, ndërsa muskujt që kryejnë ekstension të kokës janë grupi erektor spine dhe trapeziusi të faj sipërme. Në të njëtën ko, trapeziusi të, të faj sipërme, nësë aktivizohet vetëm unilateralisht, më në më thënë në njanë, bën anim lateral të kokës ose të qafës, ndërsa flektorët e sternocleidomastoideus dhe skalen nëse kontraktojnë vetëm në një anë bëjnë rrotullim të kokës nga ana e kundërt. Kto janë funksionet bazike të që thjesht që duhet i rikujtoni para se të shkojmë te vlerësimi. Dhe shtresa më sipërfaqësore që është muskul mimike është platizma, që është muskuli më sipërfaqësor i qafës dhe futet te muskulit e mimikës. Tani, kur bëni vlerësimin e një pacienti që t'ju vi me problemit e regionit cervical, normalisht juve vlerësimin dhe regionit cervical e lidin dhe me ekstremitetet e stipër, dhe me, me kokën, po pytit kërësori që duhet i bëni i pacienti janë disa pytje. Kur ju vi pacienti, gjëja e parë që duhet i pysni, do, që do bëni është anamneza, që thot, do thotë do merë një të dhënat e pacientit, të informojnë për historinë familjare dhe për historinë e vetë pacientit dhe do t'i pysë një pytje kërësore për anë aspekti i problemi që pacienti ka aktualisht. Dhe i e parë që do pysë një pacientit është për dhimbjen. Karakteri i dhimbje, si është dhimbja, si e ndjen si dhimbjen, dhimbjen pacienti, e ka dhimbjen e fort, e ka të but, e ka e, e, djekste, e ka e, pëtsindjesi pëtskimi, e, e, karakteri si, e, do pëthëndi e shmëria e pacientin da dhimbjes kur filloj dhimbja dhe si filloj dhimbja, që do thot, sa ko ka që ka pacienti këtë dhimbjen, kur e ka këtë dhimbjen dhe si filloj bërë një levizit të shpejtë, ose thjesht në një moment u zgjuan në mëngjes dhe e kishte e kishte region cervical të palëvishëm dhe kishte dhimbje akute ose kishte një traumë të caktuar, domethënë ko ko zgjatja që ka dhimbja, a është akute apo është kronike si dhimbje, domethënë është këtë javën e parë që po flasim apo ka 3 muaj, 4 muaj, 2 vite që e ka dhimbje pacienti. Dhe kur filloi, në çfarë mënyre filloi? Intensiteti i dhimbjes dhe koha zgjatja është pothuajse ngjëson me këto, po intensiteti i dhimbjes mund ta pyesni pacientin nga 1 deri te 10-a, sa mendoni që ju dhëm qafa. Dhe 10-a maksimumi nishi na 0 0 pothuajse fare dhimbje dhe pacienti ju jep një intensitet mesatar të lartë ose të ulët. Nëse ka dhimbje të kokës, shumë shpesh dhimbje të regionit cervikal mund të rezatojnë në dhimbje të kokës dhe kjo lidhet shumë me trigger pointet. Sidomos nëse pacienti ju e ka trigger point ose trigger point-e shumë të dukshme në regionin të muskulit stenokleidomastoid, atëherë mund të fillojnë dhimbjet dhe të spostojnë në gjithë syrin e pacientit. Nëse e ka tek uh, trigger pointet shumë aktive në muskulin stenokleidomastoid, uh, më falni, në muskulin trapez, atëherë gjithë dhimbja mund të vijë në pjesën e sipërme të kokës deri te balli. Kështu që trigger pointet aktive në muskulit të rregjonit cervical mund të shkaktojnë dhe të rezatojnë dhimbjet të kokës. Dhe ndonjëherë dhimbja e caktuar në një zonë mund të jap informacione për atë muskul të caktuar. Nëse ndryshon dhimbja në mëngjes, në dark dhe gjatë gjumit, nëse dhimbja është gjatë gjumit, në përgjësi flasin për dhimbje inflamatore, ose nëse dhimbja është në qetsi, atër e flasin për dhimbje inflamatore. Nëse dhimbja është, mund të thoni pacient, nëse në mëngjes pacienti ju thot që ngrijet mirë, nuk ka dhimbje, por pas pune fillon dhimbja, fillon djegja, fillon bezdisja, fillon iritimi, atër e që qëndrimi në pun, ose qëndrimi ose puna e vetë që bën, se vare që farë punë e bën, mund të shkaktoj dhimbjen e regionit cervical dhe dhimbjen e kokës më pas. Gjithashtu duhet të pysë në që ofse ka shqetsime e ekstremitetet e sipërme, që do thotë nëse ka dhimbje i rituse në dëjnjë dermatom të caktuar të ekstremitetetve të sipërme e uh, mund t i thot pacienti që ka dhimbje në qafë, pra ndjetë kanë ndjen dhëm drejtë tre gishtave. Kjo mund t i informacion që kjo dhimbja e qafës ose ky ky problemi cervicals mund t japi dhe irritim të nervit median. Kështu që mund të jetë sindroma radikular i bashkuar. Kështu që uh, dermatomet e caktuara mund t japin informacione dhe për problemi realisht që pacienti mund të ketë në zonën cervicale, se mund të jetë thjesht një cervicalgi, një dhimbje normale ë uh, probleme aromatizmal ose aromatik mund të themi, ose mund të jetë dhe problem neurologjik, kështu që juve duhet të dalloni diferencën me dy shtyra. Gjatë ditës që kryen aktivitete të përditshme, mund të kryen aktivitetet apo kjo dhimbja e shqetëson aktivitetet e përditshme dhe cilin aktivitet realisht shqetëson që mund të kuptoni nëse pacienti kur bën ato aktivitet si e ka posturën, si qëndron, ëh edhe nëse ky qëndrim mund të shkaktojë dhimbje. Gjithashtu nëse dhimbja ndryshon me pozicionin, që do thonë nëse rrotullon kokën për të qenë dhimbja, nëse shton shkon në fleksion ose në ekstension që do të bëni ekzaminimet e lëvizjes për të dhimbja apo nuk ndryshon dhimbja. Ky përkesim i dhimbjes është vetëm në regionin cervical, apo mund të shkojë edhe në ekstremitetet e sipërme. Dhe nëse përkesoj dhimja gjatë kolitjes, gjatë eshtitjes, sepse rritet presjoni intraabdominal dhe intratorakal dhe kjo presjoni mund të shkaktoj dhe më të madhe. Kështu që këto janë pytjet të cilat meni, nga të cilat meni informacion për dhimbje në pacientit. Dhe ku meni informacionin e përgjithshëm që ju e doni që e keni të shënuar gjithdoj gjë, atër mund të bëni testimet e posaqme për të vlerësuar nëse ajo që ju i mendoni që pacienti ka, e ka aktualisht apo jo. Kështu që egzaminimi në përgjithësi, kështu që egzaminimi përgjithë shumë. Vlerësoni vizualisht, shikoni, atë që shikoni pastaj e palponi dhe shikoni nëse ajo që keni parë realisht, ajo kontraktimi, ajo, ajo, ajo masa muskulare madhe, ose ai ai devijimi ka realisht problem muskular ose artikular apo jo, palponi. Pastaj vlersoni romin aktiv dhe pasiv të pacientit, dhe testime specifike sipas regionit që do t'i bëjmë praktikisht dhe përfundoni, ku përfundoni gjithë këtë ekzaminim, përfundoni me një ide se çfarë pacienti mund të ketë në të vërtetë dhe pastaj bëni planin e trajtimit. Shur, në përgjithësi pacienti do të vijë me një diagnozë të caktuar, por nuk do të thotë që diagnoza do njëherë përputhet realisht me simptomat që pacienti ka. Kështu që dhe ju si fizioterapeut duhet të bëni një diagnozë, diagnostifikim dhe një ekzaminim fizioterapeutik që nuk lidhet me ekzaminimin e, e, mjekut. Edhe ju ve jepni përfundimin si fizioterapist. Në ekzaminimin vizual çfarë duhet të shikoni ju si fizioterapeut? Nëse shikojmë në planin uh, sagital pa me laterale, uh, kjo do ishte idealja, si, do, si duhet i shëndron të pacienti, që do thot, nëse shikoni vijat e drejta, kjo të regoni një fa mënyre që shikimi i pacienti duhet i jetë në horizontale me tokën, dhe po thuaj se veshi duhet i shëndron në të njëtën lin, linjë linj me supin e pacientit. Këto janë baza, veshi të jetë në të njëtën linjë me supin, dhe shikimi i pacientit jetë horizontalisht me tokën këshu automatikisht keni një kënd ideal të pjesa e midis mandibulës dhe qafës, po thuaj se afer 90 gradësit dhe shikoni një lërdoz normale të zonës cervikale. Nëse të kishit devijime, atë mund të kemi devijime të ndryshme, por shumë marim rastin e parë që kjo qëhet antefleksion i regionit cervikalë ose i kokës. Ande fleksion i kokës dhe thosë postim i kokës para. Kur keni spostim të kokës para, atërë shikoni që veshin do dhe shumë për para se supi, dhe në dijit të ko shikimi pacientit është më kranialisht se sa ishte në, në periudë në në pozicionin ideal. Gjithashtu, kokën e keni në ekstension, po keni vetëm kokën në ekstension. Kështu që këtu do keni një bingarkes shumë të madhe të muskëve supoksipital të rektus dhe oblikus kapitis, Uh, kjo, kjo mund të shkaktoj dhe dhimit të tjera uh, cervikale ose koke. Dhe këtu në të njëtën kod duke pasur antefleksion shumë të math të kokës për para, kjo të regon që keni një mbingarkes të muskujve flektor, që bëjnë atë fleksionin e kokës para dhe në këtë rast është muskul sternokleidomastoid. Kështu që në këtë rast për shkak të këta pacient mund të dyshoni që keni një mbi ngarkesë të sternokleidomastoidit, një mbi ngarkesë të muskulëve suboksipital ekstensor dhe normalisht do shikoni dhe uh, supet nëse keni protraksion ose jo. Rasti kundërt është kur keni një pacient me sheshim të madh të lordozës cervikale ose për keni pacient që mundojnë të drejtojnë më shumë se sa duhet dhe duke qëndruar drejt, qëfar ndodh? Ndodh retro fleksioni i kokës, e shikoni që koka i qëndron, po thuaj se në fleksion maksimal në zonën e sipër me cervikale, shikoni që shikimi i pacienti vjen për poshtë dhe shikoni që pjesa e mandibullës afrohet me, me pjesën e faringut. Kështu i që në këto raste, pacienti do ketë një... Um, këto janë kur pacient mundon, ky rast mund të ndodhë te pacientët që mundohen të drejtojnë më tepër se sa duhet qafën dhe mundohen të ekzagjerojnë lëvizjen dhe drejtimin. Dhe kjo mund të bëhet pastaj ky qendrim mund të bëhet qendrim statik për dikë. Dhe kuptohet që në këtë rast keni një mos koordinim shumë të madh me dispozicionimin e kokës dhe, dhe regionit cervikal. Po në të njëjtën mënyrë si në rastin e parë, kemi dhe këtu të njëjtën gjë, një keni përveç se keni antefleksion të kokës dhe ekstension, keni dhe një uh, protraksion të supeve. Shikoni që pacienti është pothuajse i lëshuar përpara dhe keni një ngarkesë të gjithë muskujve ekstensor dhe një ngarkesë të muskujve flektor. Dhe shikoni që niveli i pozicionimit të kokës nuk është horizontalisht, por është pak kranialisht prapë, dhe keni një protraksion të supeve. Nuk e keni drejt posturën si duhet të jetë. Kështu që këtë gjë mund ta vlerësoni te një pacient uh, aktual, kurse në aspekti nga në plani frontal në pamje anteriore, çfarë duhet vlerësoni, të vlerësoni? Kuptohet është pozicionimi i kokës sipër uh, toraksit. Dhe paka shumë, kur shikoni vetëm fytyrën e pacientit, është shumë e rëndësishme të vlerësoni mandibullën, pozicionin e mandibullës, është shumë e rëndësishme të vlerësoni pozicionin e syve, dhe është shumë e rëndësishme të vlerësoni dhe pozicionin e kokës, e keni anuar, apo e keni të rotulluar, apo jo. Shqy që në, në rastet e tjera, mund të shikoni këtë problematika. Që, për shumë, në këtë rast, pacienti e ka komplet e lirëshme, po e ka mandibullën e hapur dhe kokën përthuajse në ekstension. Në rastin e kundër, të keni pacientin në këtë rast për shkakun që pacienti mundon të trajtohet më tepër se sa duhet, i keni pacientin në fleksion të kokës dhe keni elevim të sy, do të thënë syt shikojmë për larg. Kështu që keni një ngarkesë të muskujve frontal dhe të mimikës, dhe në të njëjtën kohë keni një ngarkesë të muskujve uh, infrahiroidal në këtë rast. Dhe në në rastin e tretë, kjo lidhet prap automatikisht me me figurën që thamë dhe më parë, e keni kokën të lëshuar përpara, dhe e keni gjithë zonët cervicale të flektorve, e keni përthuajse të, të lëshuar dhe të kontraktuar më, sa, më shumë se sa duhet. Nëse të shikoni posturën e pacientit dhe qafën e pacientit nga, nga pamja posteriore, Atëherë do vlerësoj nuk kur shikoni vetëm regionin cervical, kuptoj që nuk shikoni vetëm regionin cervical, por do shikoni dhe regionin torakal. Po tani fokusojmë shikimin ton vetëm te regioni cervical. Ajo që shikoni është si ndodhet koka në lidhje me supet dhe një farë mënyre me gjithë shtunë kurizare. Si duhet jetë, kuptohet që pjesa e mesme e, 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 e oksipitumit duhet të vinë në linjë të drejtë, ose shtunë kurizare duhet jetë në linjë të drejtë. Kuptohet që veshët duhet jenë horizontalisht me uh, tokën dhe përthuaj se supet duhet jenë prapë në horizontalisht një lojë si veshët. Kështu që nuk keni mbi ngarkesë në asnjë vend. Nëse do kishit devijime të ndryshme, e shikoni që në këtë devi, por shumë në rastin e parë, kjo tregon që keni protraksion të supeve. E shikoni që skapulat janë më të larguar se sa duhet nga jana, nga njëra ana në tjetër, dhe i shikoni që keni një bingarkes të muskut dhe eksensor sepse gjithë kohë ndodhet për para duke pasur protraksion të supeve. E njëta një gjithë ndodhë dhe këtu, vetëm që shikoni diferenca është ekstensioni shumë i mafi kokës, ndërsa këtu koka i qëndronë pozicionin drejt. Që që në rrasë që keni ekstension shumë të mafi të kokës, atër edhe muskut ekstenzor dhe muskut e ekstensor dhe i akoma dhe më të aktivizuar sa duhet, dhe në këtë rrasë për shumë supe keni në depresion më të mafi dhe skapulat. Rasti i tretë që është rasti kundër që mund të ndodhi në rastin që pacienti ka një hiper uh, korrigjim të posturës, e keni një um, aktivizim më të masës sa duhet të muskujve uh, midis skapulave, që janë të afruara me njëra tjetrë dhe supet e shikojnë skapulat janë në retraksion në këtë rast dhe janë më të afruara se sa duhet në njëra tjetër duke pasur një aktivizim shumë të, të mos ekuilibruar në këtë ras dhe muskujve të pasëm të aduktorve të skapullës. Edhe pse koka është drejt, këtu keni problemi më të matë e zonat orakale dhe jo zonat cervikale. Pasta kemi dhe rotullimi që duhet të vlerësoni thamë jo vetëm posturën vizualisht, por duhet të vlerësoni dhe uh, levizjet. Gjatë rotullimit të kokës, gjithmonë duhet të vlerësoni se sa uh, koka qëndron drejt, ku pacienti mundohet të rotullohet kokën, s'ku shkon mandibula dhe ku janë në çfarë niveli janë sytë e pacientit në krahasim me supin e pacientit. Kështu që shikoni që niveli supeve dhe niveli syve pothuajse vinë horizontalisht dhe qafa është drejt pingul me këto dy nivele. Kemi devijime të ndryshme. Në rastin për shkakun që pacienti mundohet të korrigjoj më tepër se sa duhet posturën e vet, atëherë mund të ndodhe një hiperaktivitet shumë i madh i muskujve cervikal dhe flektorëve dhe e shikoni një farë mënyrë që nuk ndodh asnjë lloj ndryshimi të pjesa e syve, sepse syt janë horizontalisht, por shikoni që vjen problemi te pjesa e supit, supi vjen më shumë në protraksion se sa duhet. Keni rastin e kundur që pacienti bën rotullim me ekstension të qafës, sepse nuk aktivizon, nuk i drejton dot ose nuk i zgjat dot muskujt ekstensor, kështu që gjatë kohës që bën ekstensionin rotullimin e kokës bën ve ekstension të kokës dhe i shikoni që niveli i syve nuk është horizontalisht si duhet të jetë me nivelin e supit. Edhe kundër të farës që kur rotullimi rotu bëhet me fleksion të qafës për arsye të dhimbjes ose. Këtë duhet ta kuptoni edhe ju për pse e bën pacienti këtë gjë dhe ke shikoni që prap niveli syve nuk është në të njëjtën nivel me supin dhe supi vjen automatikisht dhe në e lëvim gjatë lëvizjes. Kështu që këto janë mënyra se si mund të vlerësoni në aspekti vizual pacient dhe qëfar duhet të shikoni. Gjithmon duhet të shikoni ku ndodhe sytë, ku ndodhe mandibula dhe ku ndodhe koka në krasim me supet që të kuptoni realisht dhe vijime të problemit të regionit cervical ose jo. Pas i keni vlerësuar në aspekti vizual, duhet të vlerësoni dhe të palponi region. Ta me dhe njerë vlerësoni të cë cënishin, të cë dyshin dhe të së shtatën, Cë njëshin e vlerësonit tek procesi transversal poshtë veshit, cë dyshin e vlerësoni si proces spinoz, mbrapa me njëherë proces spinoz i parë që palponi është cë dyshi, dhe procesi fundit është cë shtata. Cë shtatan, për shumë, e kemi thënë tek vlerësimi i shtytës kurizore, se si mund të bëni që e keni në leksion të vlerësimi posturës, të kursi vlerësimi posturës. Gjithashtu mund të masë në distancën të qepojim, që e keni prapë të po e një të leksion që po themi, dhe normalisht do vlerësoni lëvishmërin fleksion, ekstension, rotacione të, të kokës dhe laterofleksionet të kokës. Këto du të regojmë praktikisht që të kuptoni se ku duhet të bazojni ose ja. Dhe e fundit është vlerësimi i mandibullës dhe mimikës. Gjithmonë vlerësoni mandibullën dhe mimikën në të njëjtën një kohë që vlerësoni dhe regionin cervical, sepse devijimet e mandibullës tregojnë dhe për hiperaktivitet ose jo të muskullve suprahyoidal. Kështu që nëse mandibullën e ka më djatas ose më majtas ose ka më përpara, mund të ndikojnë dhe muskullit suprahyoidal në pozicionin e mandibullës. Dhe me këtë slajt e mbyllim leksionin e vlerësimit të regionit cervikal dhe të vazhdojmë me vlerësimit regioneve të tjera në leksionet e ashtë. Me falem derit shumë për vëmëndjenë.